Tajta të përshëndes, plasim bashkë për këto ditë të fundit të gushtit, që një pjesë e mirë e njerëzve kanë përshtypjen nga lënë edhe këto 15 ditën e dytë të pjesën e pushimeve. Po gjithsesi, dhe ju nga Meteo Alb jeni me parimin gusht e gunjë, çfarë nuk presim në gusht apo tashmë nuk mund të flasim për parime gusht e gunjë, apo duke qenë se kemi parë çuditëra dhe ndryshimet shumë të mëdha të kushteve të motit. Një fundjavë sot, një fundjavë tipike si tropikale do të thoja. Sot parashikohet që termometri të ngjitet në 38 apo 39 gradë, do jenë zonat izoluara Elbasan, Berat dhe Shkodër ku dëshënojnë edhe vlerat më të larta, ndërkohë Bregdeti është relativisht pak më freskët, nga 33 Velipoja, 34 Brigjet Adriatiku dhe 35 grad Brigjet e Jonit. Përsa i përket fundjavës kemi një ndarje simetrik e shtuna, megjithëse një ditë shumë e nxehtë ku termometri do ngjitet në shumë zona dhe 40 grad, parashikohet që pjesa e dytë e ditës pas mesditës në fakt do ketë rrepeshë shiu, veriu dhe qendra përfshirë edhe kryeqytetin, është disi më i favorizuar jugu, megjithatë parashikohet që vranësira të jenë prezente edhe në vijën bregdetare. Përsa i përket të shtunës, duhet patur kujdes edhe nga dallgëzimi për shkak se do kemi një forcim të parametrit e erës dhe deti do jeti të razuar. Me gjitha të, edhe pse e shtuna është e paqëndrueshme, termometri do ngjitet në 20 grad në disa zonat ulëtërsirës përëndimore, bregdeti në 36 apo 37 grad në jug, parashikohet që e diela të sjellë përmisim të motit, një dit akoma më favorshme me diell, me temperaturat të larta. Në fakt si bora, do doja të theksoja që sonte në mbrëmje ne futemi në ndikimin e valve të nxehtit afrikan, megjithatë Shqipëria dhe Ballkani do jetë në periferi të kësaj vale, ne presim temperatura të larta. Ndryshe nga sa jemi mësuar që zakonisht masat afrikane janë të nxehta dhe të thata, këto kanë lundruar nëpërmes dhe janë pajisur me lagështirë dhe do të thotë që vranësirat do jenë prezente pothuajse përgjatë gjithë valës, e cila do qëndrojë të paktën deri në mesin e javës tjetër. Megjithatë, presim vlera jo më shumë se 40 gradë. Po, do rikthehen sërish ato ditët e të nxehtit përvoluese, flasim i nxehti afrikan, po me sa duket po zbutet dhe nuk po vjen aq afrikan këtu në mesdhe. Po do rikthehen sërish ato ditët e nxehta me 45 gradë Celsius. Jo, si që kemi thënë dhe më përpara, ne nuk presim vlerat e tila, madi këto masa aerore janë freskuar tashmë në përgjatë mesdheut dhe vinë disi më të freskët në territorin shqiptar. Mëngjeset nuk kanë shumë ndryshim, ka një rritje të lehtë, po ndjehet pak fresku duke qenë se do kemi prezente edhe parametrin e erës, ndërkohë mesdita, si që theksova, do të ketë Shkodra, Elbasani dhe Berati vlerën 40 gradë, do të jetë rreth vlerës nga 35 deri në 38 gradë, Fieri, Lushnja, gjithto zonat e ulta, Tirana pret që të shënojë temperatura 37 gradë, Bregdeti është rreth vlerës 36, zonat të caktuara në Himar apo Ksamil mund të arrin 37 gradë dhe zonat malore deri në 34. Edhe pse vala do të qëndrojë nga sot në mbrëmje deri ditën e mërkurë dhe ditën e enjte, parashikohet që të mos ketë shumë ndryshime të kurbës përsa i përket temperaturave. Pra, vlera 40 gradë do të shënohet kryesisht të hënën dhe të martën, parashikohet që edhe diela të ketë 40 gradë, po vetëm në veri perëndim, pra vetëm Shkodra dhe zonat izoluara të Lezhës. Megjithatë, ne nuk presim temperatura ekstremisht të larta dhe pas datës 25 do të kemi 5 ditë rikthim të temperaturave normale të gushtit, pra të vlerave 33 apo 34. Lajda, ne bashkë kemi ndjekur kohë pas kohë pjesën e parashikimit dhe besoj ti e mban mend më mirë se sa unë ato pjesën e atyre ditëve që ishim në Shqipëri si vende tropikale, para ditë shi, pas ditë diell ose para e kundërta, diçka e tillë. Qershori, qershori. Qershori ishte i tillë dhe ne na u duk sikur vera nuk do mbrinte kurr. Po me sa duhet pati një shtyrje, pastaj erdhën ditët e nxehta. Tani do jetë efekt domino ky zinxhir të tipit edhe shtatori tani meqense ishte ngrohtë, do jetë po prapë ngrohtë. Atëherë në fakt shtatori parashikohet sikundër e kemi thënë që do të kemi një shtyrje, parashikohet që të paktën 15 ditë sipas të shënoj vlera 3 apo 4 gradë më të larta krahasuar me vlera tipike të shtatorit. Ne nuk është se do futemi në datën 1 shtator dhe do startojmë me një herë në ditë tipike të vjeshtës që karakterizohen për klime shqiptare, që është vranësira, që janë reshjet. Jo, do kemi shumë pak ditë me reshje ose prezenca e reshjeve do jetë sporadike në zonat malore. Via bregdetare do të vijojë në këtë kurbë
temperaturave 32-33 grad, por 33 grad janë temperatura tipike, korriku dhe gushti, edhe pse do të shënohen dhe në shtator, dhe të paktën 10 ditë apo 15 ditë që parë, do jetë shumë i favorshëm, ose shumë i këndshëm, do të thoja, për të frekuentuar Bregdetin, për shkak se nuk do të jetë as shumë vap dhe as shumë, do të thënë as shumë nxehtë me vlera shumë 40 dhe mbi 40, por edhe freskët jo. Temperatura 32 grad në shtator është një temperaturë relativisht shumë e lartë, do të thoja. Ka një shtyrje të verës drejt stinës së vjeshtës, të cila do të ketë, do të marri besoj shumë ditë edhe shtatorit. Lajta Porja, faleminderit për parashikimin e montit, faleminderit dhe meteo gjithashtu. Falenderoj.